Ky qytet i sotëm është forma më e mirë e asaj ku nuk e kupton dot se si ka qenë shkuara e një qytetërimi të rëndësishëm. Studiuesi dhe fanatiku i historisë së Durrësit, Dorian Hatibi, të cilin unë do e citoj në këtë emision në lidhje me librin e tij Historia e Durrësit nga prehistoria deri në vitin 1912, thotë se Historia e Durrësit nuk është historia e çdo qyteti tjetër në Shqipëri, Ballkan apo Evropë. Në fakt, shumë të ralla janë qytetet që kanë pasur një itinerar historik të ngjashëm me Durrësin. Ajo që e bën atë të veçantë nuk është vetëm përmbajtja e disa episodeve rastësore, ose jo, që mund të ketë ndodhur këtu, por impakti që ka ushtruar në çdo hap të formimit të etnosit, kombit dhe shtetit shqiptar përgjatë 3200 viteve histori. Në fakt, Durrësi është qyteti i parë ilir, e nëse siç duken të gjitha gjasat, ilirët janë paraardhësit e shqiptarëve. Atëherë Durrësi është i pari qytet shqiptar i njohur deri më sot. Durrësi ishte gjithashtu rezidenca e mbretit të parë ilir, Epidamnit. Ai kthehet në kryeqytetin e parë shqiptar dhe do të mbetet i till me shkëputje të vogla deri në vitin 1920, pra më shumë se 3200 vjet. Aq e madhe ishte lavdia e Durrësit, sa një autor palestinez do të shkruante se ky ishte qyteti për të cilin bufet fama dhe për të cilin këndojnë shkrimtarët. Ai, me 80.000 banorët e tij, ishte ndoshta një nga 10 qytetet më të mëdha të Mesdheut në antikitet. Në fakt, jo rastësisht romakët përqendruan këtu edhe pjesën më të madhe të fluksit të investimeve të tyre. Amfiteatri më i madh në Ballkan, rruga Egnatia, ujësjellësi, biblioteka dhe tempujt e shumtë, na japin vetëm një ide të përafërt se çfarë aspekti monumental duhet të ketë pasur Durrësi i asaj kohe. Asnjë qytet në Iliri nuk mund të krahasohej me të gjatë antikitetit të hershëm dhe të vonë, shkruan studiuesi Dorian Hatibi. Këtu ndodhemi në kuotën 58 metra mbi nivelin e detit. Platforma ku ndodhemi ne quhet teknikisht Kulla Anjuine. Është një ndërtim i shekullit të 12-13 dhe praktikisht është pjesë e fortifikimit të qytetit të Durrësit mesjetar. Aktualisht, nga fortifikimet e qytetit të Durrësit, ruhet vetëm një trakt 500 metra linear, që është trakti juglindor i fortifikimit mesjetar, të ndërtuar nga Anastasi i parë në shekullin e 5, pra në fund shekullit 5, fillim shekullit 6, dhe një pjesë tjetër e këtij i ngjashëm me këtë fortifikim ndodhet në Porto Romano. Pra, aktualisht të ruajtura në gjendje të tillë që mund të studiohen nga arkeologët janë vetëm këto dy trakte. Pra, është ky trakti dhe është edhe ai që ndodhet në Porto Romano. Arkeologët kanë arritur të identifikojnë në nën tokë disa segmente të mureve fortifikues, por më i rëndësishmi, siç thash, është ky mur fortifikues, pra i periudhës Anastasit të parë, që është fund shekulli i 5, fillim shekulli i 6, dhe ai i Portoromanës, që daton po të njëjtën periudhë të këtij muri. Këto janë kryesoret. Pastaj në nën tokë ka segmente të tjera muresh fortifikuese, por të cilat janë të mbuluara dhe të studiuara nga arkeologët. Dhe zona ka ngarkesën simbolike, sepse praktikisht kjo ishte zemra e qytetit antik. Ishte zemra sepse këtu praktikisht banonin të gjithë personajet më të rëndësishme të qytetit, që ishin udhëheqësit politik, udhëheqësit fetar, udhëheqësit ushtarak. Pra praktikisht jemi në një zonë e cila ka valencë shumë të madhe dhe rëndësi shumë të madhe për historinë dhe arkeologjinë e qytetit Durrësit. Të dhënën e parë historike në lidhje me fortifikimet e qytetit Durrësit e kemi nga Polieni, një historian i rëndësishëm i periudhës romane.
Mare, i cili na tregon se në sulmin që bën Maqedonasit me në ndërtimin e Kasandrit, qyteti kishte disa porta me cilin mbrohej dhe praktikisht sulmet e Kasandrit u ndërtuan në mënyrë të tillë që të krijonin një kurth për mbrojtësit e qytetit të Durrësit dhe përmes këtij kurthi portat mbeten të hapura dhe qyteti arriti të pushtohej nga forcat maqedonase. Përmes kësaj historie të Polienit ne arrim të kuptojmë që në momentin kur maqedonasit kanë sulmuar Durrësin, kemi pasur një fortifikim me porta. Pra, po flasim për vitin 314, pra në para Krishtit, pra rreth 2300 vjet më parë, që thotë që kemi të dhëna historike për një fortifikim në qytetin e Durrësit që në vitin 314 para erës sonë. Pastaj, historia fortifikimeve evoluon, është shumë interesante të kujtojmë që gjatë asaj që njëhet si Pax Romana, pra të periudhës së paqes romake, në qytetin e Durrësit nuk u investua në fortifikime dhe praktikisht kemi një periudhë prej 300 ose 400 vjetësh, ku në qytetin e Durrësit nuk ka pasur investime të perandorake që kishin të bënin me fortifikime dhe me mbrojtjen e qytetit, kishin investime të tjera që kishin të bënin me infrastrukturën hidrike, për shembull sjellsi, një bibliotekë, amfiteatri e të tjerë, por jo nuk kemi gjurmë të investimeve në fortifikim. Ajo që ndodhi më pas është shumë interesante, sepse me kolapsin që përmëson të perandoria romake, ardhjen e dyndjeve barbare deri në Ballkan, perandoria filloi të ndërgjegjësohej mbi nevojën që kishte për ndërtimin e fortifikimeve. Kështu që ajo që kemi arritur të gjurmojmë është që në fund të shekullit të katërt të erës sonë, me një dekret të perandorit Teodos, të gjitha qytetet e perandorisë duhet të mobilizoheshin me burime të brendshme për të ndërtuar fortifikimet. Dhe praktikisht në atë periudhë duhet të ketë filluar dhe ndërtimi i fortifikimit të periudhës antikitetit të vonë dhe mesjetës së hershme, dhe praktikisht duke u mbështetur në fortifikimet e Teodosit, Anastasi i parë, një perandor i cili duhet të kujtojmë ishte lindur në Durrës, pra ishte vendas nga Durrësi, ndërton murin ku ne ndodhemi aktualisht. Dhe gjithë pjesën e fortifikimit, një fortifikim i cili sipas autorëve antik ishte i ndërtuar në tre rrath. Pra, kishte tre rrethe mbrojtje, ishte rrethi i parë i cili ishte ky që shohim ne sot, ishte një rreth i dytë më brenda qytetit dhe ishte rrethi i tretë i cili duhet ketë qenë porta, muri i portezës në Porto Romano. Ndërhyri, pra investimeve që bëri perandori Anastasi i parë, ju shtuan investime të tjera nga perandori Justinian i parë, dhe kështu me radhë, gjatë gjithë mesjetës janë investuar vazhdimisht nga perandoria bizantine në fortifikimin e qytetit. Duhet ketë gjurmë të një ndërhyrje e cila nuk është dokumentuar në kuptimin historik, por ka gjurmë arkeologjike në fund shekullin e 9, fillim shekullin e 10. Pastaj më pas ajo që dim është që një event katastrofik që ndodhi në vitin 1273, që ishte tërmeti i famshëm i asaj periudhe, e shkataroi pothuajse të gjithë qytetin, por interesante është që nuk e dëmtoi fortifikimin edhe kalan kështjellën e qytetit, pra ishte vetëm që arriti të mbijetoj, duke na dëshmuar që ishte ndërtuar mirë dhe ishte ndërtuar rishtazi ndoshta. Sidoqoftë, me ardhjen e anzhuinëve në qytet, pra rreth vitit 1272-73, pra fill pas tërmetit, fillon një investim masiv për rinovimin e fortifikimit të qytetit të Durrësit, i cili si tush vazhdon të rinovohet her pas here edhe për shkak të sulmeve të vazhdueshme që qyteti psonte. Nuk duhet të harrojmë që qyteti i Durrësit në një harë kohor për 400 vjetësh ndron sunduesit plot 33 herë. Që do të thotë sulmet ishin akoma dhe më të mëdha, por vetëm ndryshimi i sunduesve ishte i tillë. Nuk kupton kjo një ndërhyrje të vazhdueshme në sistemin e fortifikimit për shkak se luftrat lënin gjurmë në traktet e mureve dhe kështu që lindë nevoja për rigjenerim të her pas hershëm. Nuk kemi një moment të përcaktuar mirë në kronologjinë historike kur fortifikimi rënohet. Ajo që dim me siguri është që rënimi i fortifikimit ka ardhur në mënyrë graduale përgjatë kohërave.
Një event që ka ndikuar jashtë masë shumë në rënimin e fortifikimit ka qenë sulmi në vitin 1918, në tetor të vitit 1918, në një betejë të madhe detare që ndodhi në afërsitë të Durrësit. Forcat aleate godasin qytetin ku barikoheshin të gjithë ushtria austro-hungareze e kohës dhe ky sulm i tetorit të vitit 1918 shkatërroi një pjesë të madhe të fortifikimit mesjetar të Durrësit. Një tjetër event, nëse shkojmë më përpara në kohë, ishte vullneti dhe dëshira e madhe e autoriteteve osmane për të gërmuar përfesare që ato mendonin se ishin të fshehura në përgjatë murit mbrojtës së qytetit dhe kjo dëshira e madhe për të zbuluar këto thesare e fshehura shkaktoi një dëmtim shumë të madh të strukturave, pasi praktikisht ishte themelin strukturave, dhe si rrjedhoi muret fillojnë të degradojnë dhe të fillojnë të rrënohen. Ajo që ndodhi ishte se rrënimi i mureve të qytetit nis që nga fundi i fillim të shekullit të 20, fund të shekullit të 19, fillim shekullit të 20, me këto ndërhyrjet që bënin në mënyrë gati klandestine autoritetet osmane, por edhe me sulmet që forcat aleate realizuan gjatë luftës së parë botërore. Dori, çfarë kulle, torre është kjo ku jemi ne tani këtu? Dhe nga kush është ndërtuar? Kjo është një kullë anzhuine. Ka marrë emrin anzhuine sepse është ndërtuar, presupozohet që është ndërtuar nga stili i punës. Është ndërtuar nga anzhuinet. Anzhuinet kanë qenë një familje shumë e rëndësishme europiane, e cila ka sunduar në Durrës nga viti 1272 deri në fund të shekullit të 14, pra përreth 100 vjet, 96 vjet saktësisht, ka sunduar Durrësin dhe gjatë këtij momenti të sundimit të Durrësit, ata tentojnë ta ruajnë qytetin me të gjitha format, duke pas parasysh dhe kushtet jo të qëndrueshme politike dhe ushtarake që kishte Ballkani dhe më gjërë mes dheu e asaj periudhe. Ata ndërtojnë dhe investojnë shumë në fortifikimin e qytetit, pikërisht me qëllim për ta ruajtur atë. Dhe një nga ndërhyrjet që kanë bërë ka qenë kjo kullë, e cila mbi të cilën ndodhemi ne sot. Durrësi është një qytet shumë i rëndësishëm në kuptimin politik, ushtarak të Shqipërisë. Ndodhemi faktikisht në pjesën më perëndimore të Shqipërisë, një pjesë jashtëmasë e lakmuar nga të gjithë pushtuesit e kohës. Ka pasur në Durrës një ndryshim të vazhdueshëm ushtrish dhe edhe pushtuesit që alternoheshin me njëri tjetrin. Dikush ka llogaritur që kanë qenë 78 të tillë, pra në të gjithë harkun kronologjik të historisë të Durrësit, ka pasur 78 sundues që ndroheshin me njëri tjetrin dhe është i rëndësishëm pikërisht për shkak të pozicionit gjeografik që Durrësi ka. Durrësi është dalja e asaj hinke natyrale që është Luginja e Shkumbinit. Pra praktikisht është e vetmja dalje natyrale që ka Ballkani Perëndimor në detin Adriatik. Dhe si rrjedhoi, ka qenë e vetmja mënyrë për të lidhur të gjithë Europën Perëndimore në rrugë tokësore me Konstantinopolin ose me Azin e vogël. Dhe si rrjedhoi, Durrësi ka qenë vazhdimisht i lakmuar dhe kjo lakmi e vazhdueshme i ka bërë personat që sundonin në Durrës t'i kushtonin shumë rëndësi fortifikimit të qytetit. Fortifikimet evoluojnë ashtu siç evoluojnë taktikat ushtarake, sepse ushtria romake përdorte mënyrat sulmit të reja që përfshin edhe katapultat për shembull, dhe si rrjedhoi ndryshonte edhe mënyra me cilën fortifikoi qytetin e Durrësit. Ndërhyrjen më masive dhe më të madhe në qytet përse përket fortifikimeve kemi në periudhën e perandorit Anastas, një perandori lindur në qytetin e Durrësit, i cili ka drejtuar perandorin Bizantin në një moment shumë delikat, sepse ishte momenti kur të gjithë barbarët po dyndeshin në Ballkan në kërkim të tokave të reja dhe pasurive. Atëherë çfarë bën perandori Anastas, duke kuptuar që vendlindja ishte në rrezik, duke kuptuar që gjithë popullata e pravatokës ishte në rrezik, ndërton në Durrës një fortifikim për kohën spektakolar, ishte një fortifikim i cili kishte tre rrath
tre rrath fortifikimi, një nga cilët ka arritur të mbijetoj dhe sot, që është ky trakti i murit që është i vizitushëm në Durrës. Është një trakt muri i cili pavarësisht aktualisht është vetëm 500 metra linear, në totalitetin e vet në kohën kur është ndërtuar duhet të ketë qenë rreth 3800 metra linear dhe dikush ka llogaritur askush nuk e ka numëruar, por dikush ka llogaritur që duhet ketë bërë fjalë për rreth 15 milion tulla të përdorura për ndërtimin e fortifikimit. Fortifikimi duhet ketë mbaruar jo, pra duhet ketë nisur në periudhën e Anastasit të parë, por nuk ka mbaruar me siguri në periudhën e Anastasit të parë. Është një fortifikim që ka qenë aq i madh, aq i komplikuar, saqë është dashur disa perandorëve rresht të punojnë për të, dhe e di me siguri që këtu ka ndërhyrë edhe perandori Justinian i parë. Pra po flasim për mesin e shekullit të 6, dhe ajo që e bën akoma edhe më të rëndësishme historinë e fortifikimeve në qytetin e Durrësit është janë fortifikimet në prapatok, që janë shumë të rëndësishme për atë që do ishte më pas etnosi shqiptar, pra krijimi i Shqipërisë edhe ruajtja dhe konservimi i popullsisë shqiptare. Sepse nëse nuk do ishin 58 kështjellat e ndërtuara nga Justiniani i parë në prapatokun e Durrësit, të cilat kishin si pikë referimi, duhet theksuar, kishin si pikë referimi në qytetin e Durrësit, pra ushtria bizantine që ndodhi këtu furnizonte me garnizon ushtarake të gjithë kështjellat që ndodheshin në prapatok. Atëherë do ishte shumë e vështirë për popullin shqiptar që të mbijetonte dyndjeve jashtëzakonisht shumë të ashpra të avarëve, të bulgarëve, të slavëve që ndodhen në mes të shekullit të 6 dhe shekullit të 8. Kështu që Durrësi ka një rëndësi të jashtëzakonshme për sa i përket ruajtjes dhe zhvillimit të etnosit shqiptar, dhe fortifikimi i Durrësit ka një rol kyç në këtë proces. Ajo që ndodh është që me siguri gjurmë arkeologjike na tregojnë se duhet jetë ndërhyrë gjatë shekullit të 10, kur në Mezdhe kishte zhvillime shumë interesante politike. Durrësi merr statusin e katepanatit, ishte një njësi administrative që duhet kujdese edhe për Italinë e Jugut, dhe praktikisht gjatë kësaj periudhe duhet ketë pasur dhe ndërhyrje në fortifikim, pra ndërhyrje përmirësuese. Ishte një përditësim i ndërhyrjeve në fortifikim, duke marrë parasysh zhvillimet dhe evolimet e taktikave të reja ushtarake që presupozonin një mënyrë të re lufte, pra nuk ishte e njëjta luftë që zhvillohej po themi në kohën e Anastasit të parë. Goditjet të madhe duhet këtë marrë, edhe pse e dim të sigur që nuk është katëruar plotësisht, por duhet këtë marrë një goditje të rënd fortifikimin në shekullin e 13, në atë që ishte tërmeti fam keq dhe fat keq për qytetin në vitin 1273. Duhet këtë qenë korrik i vitit 1273, edhe pse për datat ka variantet ndryshme. Në atë goditje sismike, Durrësi humbet 24.000 banorët e tij. Duhet theksuar që shifrat e tërmetit japin një qytet jashtëzakonisht të madh për kohën, pra nuk duhet harrojmë që në atë periudhë qytetet mëdha si Berlini, Londra, Vienna nuk kishin më shumë se 10.000 banor, po në Durrës në atë periudhë kemi 24.000 viktima, pra pa llogaritur këtu personat që ikin i shpëtojnë tërmetit, ato që emigrojnë, ato që pa i llogaritur ato vetëm 24.000 viktima, që do thotë flet për një qytet jashtëzakonisht shumë të madh, dhe qytetet ishin kaq të mëdha sepse ofronin siguri. Pra ofronin qëndrueshmëri, ofronin stabilitet, ofronin zhvillim ekonomik. Do thotë për masat e qytetit ishin të jashtëzakonshme në mesjetën e vonë, dhe kjo goditje fatkeqe e rënon pothuajse qytetin e Durrësit. Qyteti i Durrësit për rreth 18 muaj kishte vështirësitë ngrehej, dhe ndërhyrjet e para që bëjnë ato që ishin sunduesit e kohës në Durrës, që ishte familja Anjuine, ishte pikërisht në forcimin e fortifikimit, i cili edhe pse kishte ndenjur në këmbë, pra burimet historike flasin se ai nuk rënua, ai ishte e vetmja strukturë që vazhdonte të ishte në këmbë, por ata ndërhyjnë për ta forcuar këtë fortifikim edhe për t'i dhënë atij më shumë stabilitet, sepse gjithë situata politike rreth e qark jepte të kuptoj se sundues të ri po i vinin Durrësit qark, pikërisht me synimin për ta zotruar. Dori, çfarë lidhje ka mes mureve të kësaj kulle ku ne jemi këtu,
ato të cilat vazhdojnë dhe ecin pak më poshtë, dhe që mund të bashkohen dhe që detyrimisht do të bashkohen me torën që është në qëndër, dhe që më pas vazhdojnë tek Banka e Shqipërisë që i futën aty pallatit, pallatin më sakt futet te to, dhe që besoj do kenë filluar me muret e Portosës në Porto Romano. A janë ato të së njëjtës gjatësi dhe të së njëjtës vi? Kulla ku ndodhemi ne aktualisht është dëshmi shumë e pastër e gjithë tregimit historik që sapo bëra, sepse praktikisht i gjithë trakti që është ruajtur aktualisht ka ndërhyrje të vazhdueshme gjatë kohës dhe matje serioze kanë nxjerr disa përfundime nga arkeologë dhe arkitektë ndryshëm, të cilat sugjerojnë se në mur është ndërhyrë vazhdimisht gjatë kohës, është ndërhyrë në periudhën e Bizantine, është ndërhyrë në periudhën Anjuine, është ndërhyrë në periudhën Osmane e të tjerë. Dhe në periudhën demokratike. Dhe në periudhën demokratike patjetër. Të kulla ku ndodhemi ne aktualisht supozohet që të jetë ndërtuar në gjatë periudhës kur qyteti i Durrësit sundoi nga familja Anjou dhe duhet të jetë ndërtuar pikërisht në atë që ishte, po themi, kjo ndërhyrja për rinovimin dhe përditësimin e fortifikimit pas tërmetit të vitit 1273. Nuk ka një datë saktë kur është bërë ndërhyrja, e dim që me siguri është bërë pas tërmetit vitit 1273. Dhe për nga stili i punës dhe nga mënyra, nga materiale që janë përdorur, e dim që është periudhës anjuine dhe për këtë arsye kulla njihet si kulla anjuine. Kulla është pjesë e fortifikimit të Anastasit të parë dhe lidhet detyrimisht me gjithë pjesën tjetër që shkon poshtë pallatit që ju përmendët dhe po themi përfundonte në atë që ishte banka e që sot dikur ishte banka e Shqipërisë dhe sot është një bankë private. Po me muret e Portosës? Jo, muri aktual, muri ku i cili ne kemi përpara nuk lidhet drejt për drejt me muret e Portosës, por ishte pjesë të njëjtit fortifikim, që do thotë në antikitet Durrësi i ka ngjarë shumë një ishulli, i cili lidhej me tokën vetëm përmes dy ismeve. Ishte ismi i urës që sot njihet si urës Dalanit dhe ismi i kepit të palit. Durrësi në periudhën e antikitetit dhe të mesjetës së hershme duhet i ketë ngjarë shumë një ishulli, i cili komunikonte me tokën vetëm përmes dy ismeve. Ishte ismi që sot njihet si ura i Dalanit dhe ismi që lidhte qytetin me kepin e palit. Në konceptin e romakëve, mbrojtja e qytetit duhet të ndolte pikërisht duke bllokuar këto dy isme. Duke qenë Durrësi një ishull, mjaftonte që për romakët të bllokoheshin këto dy isme dhe qyteti si tush kishte arritur një farë mbrojtje. Dhe kjo ishte linja e parë e mbrojtjes. Pra, muri i Porto Romanos, cilit i referoheni ju, ishte pikërisht linja e parë mbrojtëse ndaj sulmeve që të vinin nga prapatoka. Dhe ishte pjesë të njëjtit fortifikim, jo sepse kishte lidhje me murin aktual, por sepse ishte linja e parë mbrojtjes. Dhe vetëm pasi thyej ajo linje e parë mbrojtje, armiku gjendej përpara po themi sistemeve të tjera fortifikuese, një nga të cilat ishte ky mur, mbi cilin ndodhemi ne sot këtu. Bashkë me gazetarin Geri Emiri, i cili ka krijuar dhe udhëheq websajtin amfora.al, shkojmë të shohim atë çudi që demokracia jonë e ka betonizuar më shumë se të gjitha luftërat që Durrësi ka përballuar. Jemi në rrugën Hysen Mysketa, te ajo që nuk duket më, kulla trekëndore. Ka përcyem disa male, kodra, pirgje, rrethime për të ardhur në këtë rrethim. Çfarë është kjo hapësirë trekëndore?
Në fakt, kjo konsiderohet si një pjesë e rrethimeve veriore të qytetit të Durrësit, dhe sipas arkeologëve mendohet se është një kull fortifikimi në formë trekëndore, e njëjtë me muret mbrojtëse të qytetit që ne shohim në pjesët e tjera, dhe mendohet se është ndërtuar në shekullin e 5 të erës sonë. Ajo që ka ndodhur në fakt është se gjatë ndërtimit të këtij pallati dolën në dritë rënoja arkeologjike, pra rreth vitit 2012, por megjithatë pavarësisht se u zbulua monumenti fortifikues plus një seri varresh, kjo nuk e ndaloi ndërtimin që të mbeste si projekt në letër, por ndërtimi u zhvillua dhe sot ne shohim që pallati është mbi fortifikim dhe mbi gjitha, përveç se këtu ka mungesë mirëmbajtje, nuk ka akses për të vizituar nga ana e publikut. Është abuzim ndërtimi i pallatit. Ndërtimi i pallatit si një pjesë e madhe e këtyre godinave në qytetin e Durrësit ka arritur që të legalizohet nga pikpamja e dokumentacionit nga institucionet arkeologjike, pra nuk flas për legalizimin në kuptimin e parë të fjalës, por për lejet arkeologjike që jep nga institucionet e kulturës, dhe është parë që zbulimi të ruhet in situ, pra nën rënojat e mbeten nën themelet e pallatit dhe të ketë, si thua, mundësinë që të vizitohet, por megjithatë në fakt terreni dëshmon të kundërtën, pra nuk ka akses për të ardhur këtu asnjë prej vizitorëve dhe nga ana tjetër mungojnë tabela informuese për monumentin, mungon mirëmbajtja, aq më shumë që këtu është thyer në një vend ku vegetacioni dhe mbetjet urbane dominojnë. Duket si një nga kullat më të veçanta që kemi parë ndonjëherë, jo vetëm në Shqipëri, po edhe kudo, më shumë më gjerë se kaq. Sipas arkeologëve, kjo është një pjesë e themelit të kullës. Kemi parasysh që kjo është një kullë e cila shkon në një larësi rreth 10 metra, 12 metra, pra flasin për të tilla për masa, dhe fati i madh ka qenë që është ruajtur gjithë dimensionit trekëndor i kullës, por gërmimi arkeologjik duhet kemi parasysh që është i kufizuar, jo vetëm për shkak të mjedisit urban, por dhe për shkak të ngutjes se zakonisht këto projekte kanë. Pra, pallati duhet ndërtohet sa më shpejt, dhe arkeologët kufizohen gjithmonë më shumë për të kryer detyrën e tyre me ngadalë, siç duhet, dhe me kujdes për të dokumentuar këto gjetje arkeologjike. A është kjo kull vazhdimi i mureve që shkojnë sipër për në kullën Anzhuine ose në një nga rrethimet e qytetit Durrësit? Studiusit e historisë së Durrësit e ndajnë në qytetin në disa rrethime, pra në tre rrethime, dhe ky është një nga rrethimet në pjesën veriore të qytetit të Durrësit dhe logjikisht kjo vijonte, pra ishte një mur fortifikues mbrojtës. Pra logjikisht muret e Portuzës, rrethimi i kullës trekëndore dhe vazhdimi me kullën Anzhuine. Pikërisht, pra janë tre rrethimet e njohura tashmë të Durrësit dhe kemi parasysh që ishte një qytet i fortifikuar në të gjitha drejtimet. Pra këtu jemi në pjesën më veriore të qytetit dhe bëhet fjalë për ndërtime më të vona mbrojtëse kur qyteti mori dhe zgjerim, dhe megjithatë fakti që ne kemi për masa të tilla ndërtimore kaq larg nga qendra e qytetit antik dhe modern gjithashtu, tregon për një shtrirje shumë të gjerë të Durrësit dhe një madhështi të jashtëzakonshme që ai kishte. Dhe muret që janë sot të Banka e Shqipërisë, edhe ato janë mure rrethuese të qytetit, apo jo? Po, kemi parasysh që ngjashëm si kjo kull ku ne sot kemi themelin, ne gjatë historisë të Durrësit, pra një pjesë e kullave fortifikuese janë shembur për t'i hapur projekteve të tjera rrugën, si që ishte ndërtimi i bankës tregtare të kohës. Pra këto mure vazhdonin deri te pjesa e bankës, te pallati që është futur në mure, apo jo? Po, kemi parasysh që fortifikimet e Durrësit kanë pasur një fat të ngjashëm. Pra, siç u përmendet, tek pjesa më turistike tashmë e qytetit të Durrësit, ne shohim një pallat i cili ka futur brenda tij një pjesë të murit fortifikues të qytetit. Ndërsa këtu kemi një pjesë të kullës fortifikuese. Nga ana tjetër, ngjitur me shkollën Shaqe Mazereku, gjithashtu zbulua një kull tjetër fortifikuese, për fatin e cilës ne nuk dimë më tashmë, aty është ndërtuar pallati, nuk ka më as edhe një lloj qasje për ta parë monumentin, plus si zakonisht këto zbulime kanë qenë shoqëruara dhe me objekte të tjera, qoftë banesa, të cilat kanë qenë pajisura me mozaik, apo qoftë objekte të tjera, të cilat kanë pasur shumë rëndësi. Pra, fortifikimet janë e vetmja gjë që ndoshta ne kemi arritur të kuptojmë apo ka mbetur, ndërkohë që mjedisi dhe konteksti arkeologjik nuk ka mundur të njihet plotësisht për shkak të ngutjes për të ndërtuar sa më shpejt këto pallate.
pas gjithë këtij shkëlqimi, pasoi një periudhë kataklizmash natyrore, sociale dhe ekonomike. Çdo qytet tjetër do të zhdukej, ashtu siç në fakt ndodhi me disa prej tyre, por jo me Durrësin, të cilit Zoti i kishte rezervuar një fat tjetër, atë të gardianit të kombit shqiptar. Sipas Dorian Hatibit, shumë domethënëse është për shembull se në kulmin e valës së dytë të dyndjeve barbare, në Durrës gjetën strehë të gjithë ilirët nga Beogradi i sotëm në Dalmaci dhe nga Lugina e Moravës në Shkumbin. Durrësi i mori në mbrojtje dhe i strehoi këta ilirë të dëbuar nga hordhit slave, duke lejuar kështu të ndërtohej bërthama e parë e shqiptarisë, që do të ishte ajo që në historiografi njihet si kultura e Komanit. Studiuesi, historiani dhe specialisti monumenteve Gjerak Karaiskaj, thot për shkurt e Shqip të gjitha shkaqet e fortifikimit të Durrësit deri në ditët tona. Pa Durrësin, kjo kulturë edhe mund të ekzistonte, por do të ishte asimiluar dhe tretur në detin e madh të thellë slav. Durrësi pra, me muret e tij të larta që preknin qiellin dhe 58 kështjellat që rrethonin, ishte mburoja e vetme kundër asimilimit. Ai vazhdoi të ishte fillimisht kryeqendra e pirit të ri dhe e themës me të njëjtin emër më pas. Pra, Durrësi vazhdoi të ishte kryeqyteti ilir, ose të paktën i asaj që kishte mbetur prej lirisë. Meseta nuk ishte një periudhë e qetë për rajonin dhe Ballkani u kthye në një fushë betejë, fillimisht mes perandorisë bullgare dhe perandorisë bizantine, e më pas me serbëve, bulgarve, bizantinve, normanëve dhe venedikasve. Të gjithë kishin vetëm një qëllim të fiksuar në kokë, të zotëronin Durrësin, dhe ky nuk ishte një fiksim patologjik dhe i pa arsyeshëm. Nga Durrësi kontrollohej Doklea, Mali i Zi dhe Serbia, rruga Egnatia në drejtim të Selanikut dhe Lugina e Moravës dhe Vardarit. Aq e fort ishte dëshira për të pushtuar Durrësin, sa një perandor bulgar u vra nën muret e tij. Dhe dy të tjerë, njëri viking dhe tjetri bizantin, humbën këtu ushtrit e tyre të mëdha. Dikush ka llogaritur se në vetëm 400 vjet, Durrësi ishte aq i lakmuar sa u pushtua nga 33 ushtri, pra një ushtri çdo 12 vjet, e prap ai nuk u përkul, shkruan studiuesi Dorian Hatibi. Tashi muret e portoromanës janë pjesë e qytetit antik të Durrësit. Antik do më thënë periudhë antikitetit vonë, që nga shekulli 4 e më vonë. Ato mure të regojnë dhe këtë faktin, se sa i rëndësishëm ka qenë Durrësi dhe gjatë periudhës antikitetit vonë. Edhe me sjetë po e po që në shekullin e 11-12 ka qenë porti kryesor i perandorisë bizantine në perëndim. Këto mure ndryshojnë nga muret rrethuese të Durrësit të ndërtuara nga Anastasi. Do të thonë, si teknikë ndërtimi, si formë e tjera. Muret e Anastasit janë ato që janë ndërtuar me kulla peskanshe, nga cilat ruan edhe sot. Aty janë gjetur shumë, si thosh, monograme në tulla, shenja tjera, si më thonë, këto kulla janë ndërtuar në një periudhë më pak të rrezikshme për perandorinë bizantine dhe janë më të hapur ta. Hapo, kanë frengji në balë, janë, se të thoshë, frengjit i kanë të gjëra. Më thonë, frika ishte më e vogël. Po të krasosh këto kula me të njëjtën formë të periudhës Anastasi, unë e kam botuar të janë dhe të kjo libri fundit që do alit ashtë në Shqip, po të krasosh me këto, ati e frengjit mbyllen, ngushtohen, nuk kanë frengjit për balë, kula ndërtojnë afër njëra tjetërës për të kryuar, në më thënë, si thosh, për të mbrojtur murin në përmjet faqeve ansore të kullave, në më thënë të rëgon një farë të rejqe, mbrojtje pasive. Kjo është argumenti kërësor
që vërteton që këto kulla nuk janë të periudhës Justiniani. Përmendet në burimet historike që Justiniani ndërtoi një kala të re. Edhe unë mendoj, kalaja ishte e ndërtuar, për shumë nga gërmimet të rastet që për ndërtim në shtëpi a vitet 80, doli një muri i rrethimit të tretë dhe ishte e njëjta teknikë me muret e tjera. Në më thonë të tre rrethimet janë veç murit të portës. Se ka mendime që thonë që muri i portës është rrethimi i tretë. Kështu që dhe dhe qartë. Kështu, kjo duhet të i muri i portës të kalaja e re që ndërtoj Justiniani. Po, këtu është vetëm një mur pengus, edhe mund të thuash qartë që ndërtoj një mur për të ashtu blokuar, se ka dhe rrët, janë shumë të shpesht a këto lloj muresh në periudhën e Justinianit. Këtë mur është shumë nga qytetit, a? Është 7 km në veri qytetit. Ta që këtë mur mbyllte ngushticën që krijo është midis kënetës Durrësit dhe bregut detit. Por, këtë ndihte, si të thosh, majën e Kodër, sepse vetë Kodër ishte një fortifikim natyror. Nuk shkon të detë dhe ta linë të Kodërën jashtë, por, ndihte majën e Kodërës dhe shkon të deri në majën e Kodërës, aty kryosh dhe një fortifikim i vogël në formë trekanqi, dhe do në thënë ishte kalaj edhe si mur mbrojtës për teritorin e Durrësit, por edhe një kalaj e veçantë që mund të rrinë të garnizoni atje. Nuk ishte i zbuluar, se të është. Edhe ruante edhe murin. Ky nuk ka pasur një jetë shumë të gjatë në krahasim me këto fortifikimet e tjera të Durrësit, se cilët përbën bazën kryesore të fortifikime edhe gjatë mesjetës, sigurisht edhe me riparime, me ndërtime mesjetare, shumë pak janë ndërrojtur të ashtë nga jo kohë, por duke të shkatruar dhe pasdore gjatë mesjetës, sepse gjitha sudme që vinë nga i drejtim. Edhe një porta kryesore e qytetit, janë dy porta që ruajnë sot, në murin që ekziston, po porta kryesore ka qenë nga veriu. Dhe ka qenë një portë e cila ishte trashëguar nga periudha romake, sepse kjo Ana Komnena e përshkruan atë dhe thotë ishte edhe një statuje e një kalarsi. Tashi, vetëm në periudhën romake, portat ndërtoheshin në mënyrë, si thosh, me një arkitekturë imponente, me statuja të zbukuruara, sepse edhe rreziku ishte më i vogël në atë periudhë se sa në antikitetin e vonë. Si kur vjen në antikitetin e vonë, portat kishin vetëm qëllimin mbrojtës, nuk kishin zbukurime. Kështu që të gjitha surme dhe Normande dhe të gjithë kanë arur nga e zonë ku është kjo muri. Edhe kanë vendosur kampin e tyre në mbi Kodrat, në pjesën ku është vila Zogut dhe në atë zonë në aty. Në atë drejtim janë bërë surme, përveç pjesës foshore që i bëne me ato, se të është me kula të lëvishme, e tjera që për të arritur lërësin e more, po. Ato, si të është kampit, i vendasë është në atë zonë. Ky nuk është ndërtuar vetëm me tulla, se që janë atyre, po është ndërtuar me kësho gurë dhe me breza tullash për e katërreshtash. Të që i brezi tullave për e katërreshtash dhe trashia e laqeve të regojnë ato një farë kohë, në thënë që nuk është e periudës romake, po është antikitetit bo. Ka një kullë katër kënqe, e cila është kësirë në bunkerë më vonë, dhe ka nevoj për qëtirim e restaurim e tjerë, me dy shkallë lansore. Të që, si ndërtim, është shumë më i thjeshtë sa
ndërtime të përbashkëta dhe kjo shpjegohet edhe nga ajo si thosh ë që në periudhën e Justinianit ndërtohet një kala pa fond. Me shpenzime shumë, ishin shpenzime shumë mëdhaja dhe kullat katërkënçe që janë më të thjeshta për të ndërtuar dhe më të lirat ishin shumë të vrapura. Edhe mënyra se si futeshe në katën e dytë dhe përmjet dy shkallë, dhe është mënyra më thjeshtë e ndërtimit dhe më e përhapura në periudhën e Justinianit. Tash, Justiniani është mbas këtia, mbas Anastasit, në më thënë nga 519-565, bides në atë dhe në librin që kam bëtuar fundë, kam bërë një analizë të këtyre ndërtimeve dhe dalohet edhe faza e fundit të Justinianit. Kjo nuk është faza e fundit, është pak më e ardhme. Tash i aty, ai është shumë e rëndësishëm, edhe si i murë, se pak murë janë të ruajtura, qoftë edhe në atë larësi. Bides, ajo ka marrë emrin Porta, Porta Romana, sepse ka pas një port të ruajtur, dhe qemeri saj ka rënë. Por porta ruhet deri tek themrat e qemerit dhe ka dhe fotografi të periudhës kur porta ekzistonte akoma. Kështu që edhe mund të rindërtohet. Ky mbrëmje për shkak se të vijë në Durrës kishte vetëm një orë, si thosh, kalim ose të vijë nga deti, sepse Durrësi ishte rrethuar, ishte si gati si ishull. Sepse nga një anë ishte rrethuar nga këneta, nga anë tjetër nga deti. Dhe ajo copë tokë, rrëth 200 metra ishte toka, që ishte e pa mbrojtur, sepse nuk ishte as deta as këneta, ishte rripë, se po nga dishulli këthesh. U ndërtu ku u fortifikua me këtë morë. Venecianët ashtë donin që të hapni një kanal atje për të fortifikuar Durrësin. Masë e këshin marë zotërim, mirë po dunat e kësho e gjithon e mbushin atë kanalin. Në më thënë, edhe në atë kohë të hershme, e kanë studiur atë punë që më mirë të ndërtoj murin, se sa të hapin kanalin, sepse kanalin mbushin. Dhe për ndërtimin e kanalit morën pjesë shumë edhe këta feudalit shqiptarë, topijat, përdes kanë quar deri në 5.000 punëtorë për të punuar atje, do të tregon dhe një farë fuqie ekonomike të feudalit shqiptarë, që si në atë kohë kishin edhe Durrësin. E dorëzohen venecian sepse nuk mund të mbronin nga Turqit. Këtë herë shkurt e Shqip është ndalur në Durrës, si një nga qendrat antike më të zhvilluara në rajon, por edhe më gjerë. Duke qenë se ne shqiptarët nuk e mbajmë dot peshën e këtij qyteti tashmë të zhdukur prej nesh, edhe atë që kishim nën këmbët tona, e zhdukëm nga dashuria e madhe që kemi për veten dhe Shqipërinë. Durrësi antik është tashmë një rënoi e madhe që nuk na është dashur kurrë, të cilin e kemi shfrytzuar sipas vaktit dhe zanatit, dhe sepse ne e dimë dhe as kemi për ta marrë vesh kurrë, cilët pelazg, ilir, grek apo romak, kemi qenë dhe jemi përballë historisë së vërtetë, asaj që duam të shpalosim, asaj që shohim, apo edhe asaj ku duam të mburemi se gjoja jemi më të mirë se fqinjët tanë. Ne sot jemi thjesht, bukur, pastër dhe shqip, na ishte një herë. Si pas burimeve të website-it amfora.l, e cila ka faktuar edhe shkatrimin e murit të Porto Romanos, kjo video me këto të dhëna shënon edhe fundin e historisë son, jo vetëm në lidhje me Durrësin.
Kur e kthejmë kokën pas, ne shqiptarët shajme mallkojmë qeverinë apo edhe politikanët mbi gjendjen e shkatruar të historisë në Shqipëri. Ata që na drejtojnë, jemi vetë ne. Më shumë se shkak pasoja, apo shkatërimi i trashëgimisë son, ka diçka që nuk shkon në ADN-n e shqiptarit. Në jetën e tij të përgjithshme për të mos e mbajtur të gjallë atë që është e trojeve të tia. Ja bre Shqipe, ti kujtohesh për gjyshin dhe sërgjyshin tënd vetëm kur të vjen natyra e nevrikosur te dera. Fakti që nuk i do vlerat e tua, më ka bërë shpesher të mendoj se ne shqiptarët jemi mbetje pushtuesish, ardhacak perandorish, mbetje perandorish, milet karvanesh, barinj stinor në kërkim të ushqimit të baktive që mbetën këtu fare rastësisht, minoritar të ardhur mbi këtë tokë në krizat e mëdha të bukës, ose autokton që mburen me farën e dikujt tjetër. Vetëm shqiptar, ilir, apo pelazg, kur se si nuk mund t'jemi. Sa më e madhe është mburja për atë që kemi qenë, ose sa më e madhe mburja për atë që kemi qenë e që nuk e faktojmë dot sepse e kemi shkatruar vetë, aq më e madhe është gjëma jone mëkatit përballë historisë, në rastin ton të Durrësit.